Pensioni mesatar në qytet vitin e shkuar ishte në vlerën 18.341 lek. Në krahasim me 2022-shin, pagesa mujore për të moshuarit u rrit me 991 lek. Kemi punuar kon kukës, kon te pelenku, në si arsimtare dhe minimalen po marrë. Në një kohë që pensioni mesatar në qytet u rrit me 5.7%, inflacionin tek ushqimet dhe pijet gjatë 2023-shit ishte në masën 9.4%. Pra, të moshuarit kanë pasur edhe më pak të holla në xhepa për të jetuar. Ajo dihet, botërisht historikisht me ajta ardha sa marim neve nuk përballohet. Edhe më pak u rritën pensionet në fshat. Një i moshuar në zonat rurale mori gjatë 2023-shit 11.051 lek. Krahasuar me 2022-shin, pagesa mujore u rrit me vetëm 702 lek apo 6.8%. A ka pas disa përmirësime, ka pas një farë këthim vëmenje, disa taksa, disa vendimet shqirë ministrëve, por këto jënë pa mjaftushme. 65% e tyre vujnë nga smundjet kronike, kryesisht zemra, diabet e tjerë. Edhe rritja pensionit në fshat rezulton më e ullët se sa shtrenjtimi ushimeve dhe pijeve gjatë vitit të shkuar. Këto deputet, 400.000 vota, 360.000, 400.000 i morin për i kësa i shterese. Qëfar po i apin, linë pytja. Kjo është e shpreja populore që dhëtë, se cili për vete, zoti për gjithë.